Zunia Balauri, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirësevgjej. Faleminderit. Kronika ishte të dhëna të ishim shumë shqetësuese, ashtu si kurse ne jetojmë dhe dëgjojmë. Po, pse është kaq e vështirë që të menaxhohet ky fenomen? Sepse ne kujtohemi, ndërgjësohemi sa herë vritet një grua, po ka një dhunë ndaj saj që bëhet publike dhe duket sikur pjesën tjetër të kohës e neglizhojmë këtë fakt. Tani, për qenë më realist në kuptimin e saj dhe më të ndërgjësuar në këtë aspekt, duhet kuptojmë një gjë që dhuna ndaj grave është një fenomen mbarbotëror. Kjo asnjëherë nuk është, të paktën në këtë kontekst, nuk e them dhe unë nuk e them asnjëherë për të justifikuar, sepse s'ka lidhje me justifikimin, përkundrazi, ka lidhje me një analizë shumë të thellë që duhet i bëjmë kësaj gjë, dhe se mendoj se duke e ditur që ky është një fenomen mbarbotëror në kuptimin e dhe pjesë e shoqërisë njerëzore për një kohë shumë të gjatë. Kjo duhet ta bëj më të përgjegjshëm, duhet na bëj më të frikësuar, si thua, më të kujdesshëm ndaj asaj që ndodh. Sepse nëse mendohet se kjo ndodh në një vend veçantë dhe ne do të ngrem disa struktura dhe ta rregullojmë, atëherë kjo është okay. Por në fakt nuk është kështu. Thelbi është që është gjithmonë lufta e vazhdueshme e femrës dhe mashkullit, ose mashkullit i cili kërkon gjithmonë të mbaj pozicionin e ti dominues për sheku e sheku, një gjë që e ka të trashëguar në mentalitet, që e mban fort, që ka nevojë ta ketë sepse ndjehet më i sigur. Dhe thënë, është një luftë e qënjeve njerëzore. Kështu që duke e parë në këtë aspekt, unë mendoj shumë e rëndë se sa jo që ne themi. Dhe kjo është arsyeja që edhe në vendet të ndryshme, raport përgjegjësia ose më mirë rezultati i asaj lufte që bëhet është i ndryshëm. Dhe është i ndryshëm për disa arsye. Sepse në qoftë se ti ndërton struktura të dura për ta kundërshtuar dhe për ta eliminuar, atëherë do qëndrosh në këtë si thua mentalitet të natyrshëm njerëzor i cili është një fatkeqësi. Dhe kjo është ajo që ne mendoj unë duhet kuptojmë thellë dhe duhet jemi vërtet shumë të përgjegjshëm për ta pranuar dhe për të krijuar strategji. Por a krijojmë ne strategji? A kemi pasur mundësi gjithë kësaj periudhe të kundërshtojmë këtë gjë dhe ta përmirësojmë? Do të thënë dhunën ndaj grave të jetë një fenomen i cili duhet të ndihet sa më pak e mundur në shoqërinë tonë. Ky është pastaj problemi që ju besoj doni pa, më shumë për gjë. Pikrisht për këtë çështje, sepse edhe qenia njerëzore evoluon me kalimin e kohëve, natyrisht edhe raporti mes një mashkulli dhe një femër, por nëse ndalemi pak tek urdhrat mbrojtës, ne shohim përgjithsisht shumë dhe rastet më të rënda që kanë ndodhur ndaj grave kanë qenë ato që kanë pasur edhe urdhër mbrojtës. Dhe edhe për nga niveli shoqëror kanë qenë shumë lartë. Mjafton të kujtojmë rastin e gjyqtares së ndier, për shembull. Pra nuk funksionon ky mekanizëm, çfarë ndodh, është e pafuqishme policia apo kush është i autorizuar për të ekzekutuar këto urdhra mbrojtës për t'i mbrojtur? Shko, ky mekanizëm nuk funksionon dhe nuk do funksionoj, se s'është vetëm urdhri mbrojtës, janë një sër gjërash. Por ky nuk do funksionoj përsa kohë qytetarit mos ketë besim të sistemi drejtësisë. Dhe ky është kryesori. Do me thënë, ose të mos ketë besim në përgjithësi të shteti vetë dhe strukturat që a i kanë gritur. Dhe kjo ndodh në Shqipëri, ndryshe nga shumë vende ku kjo funksionon, ku dhuna ndaj grave përsëri është e lartë, do të thënë shifrat janë vërtet alarmante, se po thuaj se në gjithë vendet e botës jemi realist, kjo në qoftë se flitet për drejtat e grave, kjo është e para gjë që dhe. Do të thënë sigurisht ata krahasojnë me vendet e tyre, krahasojnë me kohrat e ndryshme, krahasojnë me vite më parë, por pavarësisht nga kjo, të gjithë janë shqetësuar për këtë. Tani si funksionon andej dhe pse nuk funksionon këtu? Në qoftë se për shembull në vendet ku strukturat janë krijuar siç duhet dhe shteti funksionon normalisht, do ndodh një rast i tillë. Në momentin që gruaja ankohet, të gjitha strukturat ngrihen në një alert të jashtëzakonshëm. Nuk mund ta, unë kam qenë vetë, kam qenë prezente dhe kam parë shumë raste të tilla në botë. Dhe një vend për shembull si Kanadaja,
Është e tillë që në qoftë se sepse bashkë me gruan keni parasysh që dëmtohet kryesisht fëmia. Sigurisht. Dhe qëllimi kryesor i shtetit është që të ruajë së pari fëmijën, gruan, këto janë të para dhe pastaj të vazhdojnë me gjëra të tjera. Mirpo departamentet që janë ngritur atje për mbrojtjen e gruas dhe fëmijës janë edhe përtej parlamentit, kaq të fuqishme janë. Do të thënë janë departamente të cilat nuk pyesin asgjë. Ato është gati si një lloj policie në thonjza, e strukturuar e tillë që është vetëm shikon drejt për drejt dhe nuk do t'ja di në asnjë mënyrë se çfarë ndodh me gjykatën apo me ajo është ajo që vendos, edhe ajo vendos si një shtet më vete. Ne nuk i kemi këto struktura dhe përkundrazi. Ne jo vetëm që si kemi, ne kemi një sistem gjyqësor të dobët, një sistem policor të dobët. Të gjitha këto dhe jo vetëm të dobët, por dhe të paragjykuar. Brenda sistemit gjyqësor dhe policor janë kryesisht njerëz të cilët janë kryesisht burrat. Dhe burrat në shumicën më të madhe të në Shqipëri janë të paragjykuarit, janë ata të cilët përsëri duan ta mbrojnë instinktivisht atë domenin e tyre dhe kur thonë që shikoj kjo është gabim. Ndërkohë që për fat të keq ne akoma kemi në psikologjinë tonë të grave, që unë gjithmonë e mendoj se një nga fajtoret në thonjza, sigurisht kryesore të gjithçka që ndodh keq me gratë, janë vetë gratë. Sigurisht. Janë ato të cilat japin modelin në familje. Dhe në qofë se modelin në familje është dhe vajzës që duhet të mbyllë shkojnë dhe t'i bindesh burit, këtu ka mbaruar çdo gjë. Dhe më thënë, kjo është gjitha ajo që ne duhet kuptojmë dhe ne nuk kuptojmë atë që një grua, për para se të bëj grua, ka qenë një fëmi, dhe si fëmija jo duhet ishte edukuar ndryshe, duhet ishte rritur ndryshe, duhet kishte pasur eksperienca dhe modelet komplet të ndryshme që në kopësht, në shkollë, në jetën e saj. Të gjitha, shikon, ne do vazhdojmë të bëjmë të bisedë për vite dhe dekadë të tëra, nëse do ndryshojmë thelbin e gjërave. Mënyrën e funksionimit që mos vazhdojmë të kërkojmë ende të kemi një fëmijë djalë. Edhe gjithmonë do ankohemi. Po, zonja Ballauri, një çështje tjetër është në fakt sepse shumë gra që dhunohen kanë frikë të flasin. Kanë pamundësi ekonomike për të jetuar të vetme. Kanë pamundësinë për të jetuar edhe në një shtëpi veçantë edhe kur kanë urdhër mbrojtje, ndodh që jetojnë në të njëjtën apartament, në një dhomë gruaja me fëmijët në një dhomë burri. A ka mekanizma apo a duhet të ketë mekanizma që të mundësoj këtyre grave të japë forcë për të denoncuar, për të mbrojtur, për të siguruar një ambient, për të jetuar? Shiko, po pikërisht, kjo është në vazhdim të asaj që thash që këtu nuk ka mekanizma. Edhe ato mekanizma që janë funksionojnë në mënyrë shumë të atrofizuar, ose parcialisht, ose nuk vazhdojnë të shpesh nisin dhe nuk vazhdojnë të funksionojnë si që duhet. Sepse unë mendoj që një grua e cila do ishte e sigur që do mbrohej, pa dyshim që dhe do ankoj, pa dyshim dhe do raportonte në polici, edhe kudo. Dhe me thënë, shumë gratë të cilat, si të thua zhukar shpirtin majtundës dhe duan pa tjetër të thonë këtë gjë, nuk kanë ku të shkojnë. Dhe kjo është arsyeja që ato vetë kontrollojnë dhe vetë mbrojnë. Është një vetë mbrojtje për të mos të thënë. Përveç kësaj, pastaj ka të jemi realistë, me të në shpesh psikologjia gruas është shumë delikate, duke mos qene pregatitur për atë forcen që ajo ka, që mbarkë, në momenti i bile që ankohet, shpeshera me ndonë, mos e bëra gabim, sepse ajo nuk është këshiluar, do bëndë nuk është në asnjë që duhet ankohet, për kundra, zi, ajo duhet i mbaj gjërat për brënda, që familia mos marvesh, që fëmijet mos bëjmë si kur s'kuptojmë, që rethi apo komshint, apo të njohurit mos kuptojnë se ajo ka pësuar dhunë, dhe të në shaj turpi i cili edhe këtë rashëgohet nga brezi në brez. Por unë mendoj se me krimin, gjithë që e kemi në dorë të bëjmë. Dhe dhe në kjo është ajo që kemi në dorë. Është shumë vështirë vërtet të ndryshosh mentalitetin. Mentaliteti do shekuj, do dekadat faktën të ndryshohet, por mentalitetin e ndimojmë për në ndryshimin e vetë, vetëm duke krijuar struktura, ama struktura të vërteta, jo struktura të korruptuara, jo struktura të dyzuara, apo që kanë në mend diçka tjetër dhe bëjnë diçka tjetër. Dhe në qofë se ne i krijojmë ato, sikur një ose dy të vogla le të jenë, ama që gjithkush që e di që do
do mbrohet prej tyre, vërtet do mbrohet dhe nuk do në përkëmbet, atëre unë mendoj se gjithçka do filloj të ndryshojë. Pra ka nevojë për një qasje tjetër, jo për ato ndryshimet që bëjmë her pas here që thjesht ashpërsojmë kodin penal ndaj dhunuesve dhe në fund nuk ndodh asgjë, pra do mekanizma të tjerë. Kjo është ajo çfarë sigurisht mekanizma mbrojtës të cilat kodi penal është në atë historinë e vet, mund të bëhet për 24 orë të ndryshohet, ne i dim se si bëhen ligjet. Ne dim tashmë që nuk janë ligjet ato, por ligjet duhet të prodhojnë implementim, dhe implementimi bëhet nëpërmjet mekanizmave të ndryshëm dhe sa më kreativ dhe sa më funksional. Kjo sigurisht një vend mund ta ketë ndryshe nga një vend tjetër, se është në varësi të historisë, të psikologjisë, të shumë gjërave. Kështu që ne s'kemi nevojë vetëm të bëjmë copy-paste, vetëm të kopjojmë nga të tjerët. Ne kemi nevojë dhe të krijojmë. Po për që të krijojmë, ne duhet futemi në thelbin e analizës dhe në analizën e asaj që po ndodh. Dhe duhet kuptojmë që Shqipëria ka shumë gjashmëri me vende të tjera, po ka dhe veçoritë e saj, dhe në bazë të këtyre veçoritëve duhet të bëjmë një tjetër gjë, një tjetër, dhe më thënë, ta bëjmë sa më efikas atë që ne themi vërtet luftën kundër dhunës. Zonja Ballauri, faleminderit shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Faleminderit.